toate școala Muriel, dar cam mare vești în radio, cu răjbani tip Simunta Fem. E tip reclame pentru ta registrua în zemăs. Ne cenele sociale Muriel, dar cam pe 2 vieți și cam băr pur simplu mecanic. Tu în câte servici cam băr practic în gheață sezonele. Nimul, nimul, ori, dumneavoastră, ori, vare singa, simbați profesorii tonci în academie, cu un elir cu practic. Conducerea, lăcagea conducerea, treci da pe lumea, hai de mori. Nectul zbarit să ne pasă vreo de sa vreo să cam vreo pe muzic, curs muzic ori, dar linga ta, ta ni vaș doamnă școală de muzică, în mesme în vie, ce ca ce am ca cursie. Ești de aia, pe moate, la universitate, cum șo. Dar ani vita, tu pasai, doi la nea, fudă în școală de mesme. Për muzikë për pja, jam viti 4 si vjet. Në njërej shumë në shkoda që i dërëntoj me natat e shkoda. Jo ishte e që të në socialin ka më dhe në qimi i dhejtë. Neve si tuash në projekte tona, programe tona, interesojmi të ndjekin pikrish shto familje. Pa marësi që farë bëjmë ne për të identifikuar familje dhe fëmijet jam me probleme, po ne marëm në informacion dhe bashkunojmë edhe këtu me bashkim për të kryoj mundësi që ata të vinte këne, të formojë profesionalisht dhe pasaj të kryojt mundësia e si tuash e ndërmjetësime për punësim në tyre, do më thëmë. Që t'i shmangim nga rruga e trafikimit dhe rrezikjeve që kryon trafikimit. Dhe kjo është një bashkëpunim që ne bëjmë me bashkë. Zgjodha dhe dhja këtu në qytetin Muriel, sepse më duket se ishte një nga qytetet profesionale më të mira këtu në qytetin e Fierit. Ka një staf të kualifikuar, këtu do të isha më i përgatitur. Dhe ashtu ndodhi në vërtet, më harrova kursin 2 vjet dhe tani kam një punë e cila më pëlqen shumë. Atëherë shumë nga bizneset në Fier vinë dhe kërkojnë kursant për të punësuar kursant që mbarojnë, që përfundojnë kurset e qëndrës profesionale të shënë Josef i Zejtar ose qëndrës sociale Murialdo. Firma Murebes kërkojnë dy sekretare dhe një prezantues malli, po prapë kursant të qëndrës formimit profesional. Shoqërinë Alstezo kërkojnë gjithashtu punonjës nga qëndra sociale Murialdo. Edhe ka shumë të pak të në bëthe në prefektur, këtu lartë në qarkë, në bashki, në shumë institucion të tjera, mund të shkoni ku do dhe mund të gjerni në zënës pa tjetë në zënës që kanë marrë të qendra Muriel, edhe në shumë në biznese private. Dhe sepse janë vërtet shumë daft nga nga profesionale, nga profesionin e tyre. Mund të qojë vërtet profesion... Ndijen vërtet shumë daft. Kam parë do më thënë që vërtet janë shumë daft. Shumë e kërkuar dhe çdo gjë është shumë e hapur, shumë transparente, nuk ka asgjë. Kjo shkollë të i ketë gjitha dyert e botës punës i ketë hapura, sepse këtu formohesh komplet për dalën në botën e punës. Për mua që qendra Muriel, për mua më ka ndryshuar shumë gjëra në jetën time personale. Në qovë se unë nuk do kisha qenë personalisht, nuk do kisha qenë dhe qëndra Muriel do në zënë, se do kisha punuar atje, me ndoj se gjera do më kishën rrje do krejtë ndryshe. Nuk e di, por e them vërtet me shumë të nejësik të. Kjo është aji itinerari i jetës time, pak në qëndra sociale Muriel do. Shpresojmë kemi dhënë dhe shpresojmë t'japim akoma më tepër.